Në organizim të shëqatës Klubi Atletikës Studenti, shëqatës Endimak dhe Qendrës Balkanike për Bashkëpunim Loja dhe në bashkëpunim me studentët e Fakultetit të Kulturës Fizike pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës, të mërkurën me 2 prill në një manifestim sportiv për fëmijët dhe fëmijë me nevoja të posaçme do të shënohet 2 prilli dita botërore e autizmit. Në këtë manifestim sportiv do të marrin pjesë fëmijë dhe fëmijë me nevoja të posaçme nxënës të shkollave fillore Liria dhe Kikish të Tetovës, si dhe nxënës të shkollave fillore Kemal Ataturk dhe Sami Frasheri nga Gostivari. Manifestimi do të mbahet në sheshin e Liria në Tetovë të mërkurën me fillim në orën 14. Kemë është një iniciativë që kanë nga profesori Bexheti dhe klubi Studenti, bashkëpunim me organizatën për handicap që është këtu në Tetovë, iniciativë për cilin ne mësuam gati një javë më parë, është iniciativë e jashtëzakonshme, edhe s'kishim se si të themi jo dhe pse faktikisht ne kemi planet tona rreth kësaj date për aktivitete tjera, mirë po besojmë që kjo është një prioritet, është një kategori e fëmijëve vulnerabil për cilën gjithë komuniteti duhet të rregojë kujdes, është për të ardhur keq që politika as nivel qendror, as nivel lokal nuk ka asnjë aktivitet këtë drejtim dhe për ne mendojmë që kjo është problemi me cilën ne duhet të merremi, është ky dimension dhe jo politika madhore, kjo është politikë madhore. Dhe kjo ishte motivi që kolegët e lojës në baza vullnetare vendosën me përkrah këtë aktivitet pashtu vullnetar personave që i ceka në parë. Gjatë gjithë historisë së saj, familje e kombeve të bashkuara ka promovuar të drejtat dhe mirëqenjen e të paaftëve, duke përfshirë fëmijët me aftësi të kufizuara të zhvillimit. Në vitin 2008, Konventa për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara ka hyrë në fuqi, duke riafirmuar parimin themelor të drejtave universale të njeriut për të gjithë. Asambleja e përgjithshme e kombeve të bashkuara deklaroi unanimisht që 2 prilli do të njihet si dita botërore e ndërgjegjësimit për autizëm, për të nxjerrë në pah nevojën për të ndihmuar në përmirësimin e jetës së fëmijëve dhe të rriturëve të cilët vuajnë nga shrregullimi në mënyrë që ata mund të çojnë jetë të plot dhe kuptim plot.